ndahet nga jeta zyrtare i LSI. Është ndarë nga jeta zyrtare i lartë i LSI Ilir Dashi. Lajmin për ndarjen nga jeta të tij u bë i ditur gjatë ditës së sotme. Ilir Dashi ka mbajtur postin e kryetarit të LSI-s në Tiranë. Mësohet se vdekja e tij ka ardhur për shkak të një sëmundje të rëndë që vuante prej kohësh. Njoftimin e trisht për ndarjen nga jeta e ka dhënë përmes një statusi në rrjetet sociale miqja e tij Donika Mici. Ilir Dashi ka mbajtur disa pozicione drejtuese, përfshi dhe drejtorinë e QSU-s. Ndërsa në politikë ishte i angazhuar në radhët e LSI, ku ka drejtuar dhe degën e kësaj partie në Tiranë.